Kryeministri Edi Rama vjen të mbrojë 30 qershorin. Balta që sipas tij po hidhet mbi raportin e OSBE Odir është e kotë. Përpjekja për të ngritur një furtunë në gotë mbi raportin e OSBE Odirit është e gabuar dhe dëmshme për vendin e në radhë të parë për opozitën jo parlamentare. Raporti ka certifikuar zgjedhjet si krejt legjitime e ka dhënë rekomandime në shërbim të reformës që na duhet. Rama nuk i lë asnjë shpresë opozitës jashtë parlamentare për zgjedhjet e parakoshme, por lë derën hapur për komunikim mbi reformën zgjedhore. Zgjedhjet e vitit 2021 nuk janë larg për kohën që duhet për adresimin e rekomandimeve në funksion të reformës zgjedhore. Prandaj le të fokusohemi tek kjo reformë themelore dhe të përgatisim me frymë dialogu e bashkëpunimi zgjedhjet e ardhshme. Dora jonë është e shtrirë për të gjithë. Kryeministri nxit kundërshtarët jashtë parlamentit të mos humbasin kohë, por t'i thonë po dialogut sa më shpejt.